Tërmetet, që janë tërmetet? Janë lëkundje, janë valë sismike, lëvizje plakave tektonike, shkaktojnë humbje jetësh. Kanë një epiqendrë, shkaktojnë dëme materiale, si shtamë edhe dëme njerëzore, shkaktojnë nga lëkundja apo lëvizja e plakave tektonike. Ato shkaktojnë valë sismike, pra lëkundje. Ne mësojmë gjeologjinë në mëngjesin pasi e tërmeti, Emerson. Pra, ne përpiqemi të kuptojmë pse ndodhi ky tërmet, pasi ne kemi ndier lëkundjet e këtij tërmeti. Që janë tërmetet? Tërmetet janë lëkundjet të shpejta të kores toksore të shkaktuara nga zhvendosja e prinjhershme e masave shkëmbore në brendësi të litosferës. Tërmetet dhe vulkanet janë shenjat e jashme dhe provat që vërtetojnë lëvizjen e pllakave të litosferës. Pra, që lëvizin pllakat e litosferës, tregues apo shenjat jashme janë tërmetet dhe vulkanet. Cilat janë pjesët përbërëse të një tërmeti? Pra, struktura e një tërmeti. Zona në cilën ndodh ajo energji që paraqitet ose që shkaktohet, që është grumulluar dhe jepat lëkundin e përnjëhershme, quhet hipoqendër. Pra hipoqendra e zona në cilët ndodh dridhja ose shkaktimi ose nxjerrja e gjithasaj energjie e cila është akumuluar më parë. Zona pingull me të ose më e afërt me tokën është epiqendra. Në epiqendër ne ndjejmë dridhjet më të mëdha të tërmetit. Dhe sa më shumë i largohemi epiqendrës, to lëkundje, pra këto dridhje paksohen. Kurse kjo zonë me të ngjyrë të zezë, pra vijë të zezë, është plani i zhvendosjes së pllakave tektonike apo plani në cilët ka shkaktuar këtë dridhje të tërmetit. Pra kemi hipoqendrën në thellësi dhe epiqendrën në sipërfaqe. Tërmetet i kemi deri në 70 km, i quajmë tërmetet të cekët. 70 deri në 300 km, tërmete të mesëm dhe 300 deri në 700 km, tërmet i thellë. Në cilat zona shkaktohen tërmetet? Tërmetet shkaktohen në disa zona, po një ndër më të theksuarat janë zonat ku kemi përplasjen apo fërkimin e dy pllakave tektonike në zonën e subduksionit. Atëherë, vetë vulkanet shkaktojnë tërmete, por dhe vetë grumbullimi i energjisë fërkimit të dy pllakave tektonike shkaktojnë tërmete. Mekanizmi i krijimit të tërmeteve. Sforcimet që ndodhin për shkak të lëvizjes së pllakave të litosferës bën që të grumbullohet energji elastike. Çlirimi i mëngjeshëm i kësaj energjie jep dridhje të tokës, pra ato që ne quajmë tërmet. Pra, siç e shikojmë te këto dy pllakat, lëvizje, fillimisht kemi këtë pllakë dhe këtë tjetër, të cilat shkojnë përkundrejt njëra tjetrës. Në këtë zonë këtu grumullohet energjia e tërmetit. Grumullohet, grumullohet, grumullohet dhe më pas, kjo pllakë shkon në pozicion e saj ku duhet, pra, çlirohet ajo energji. Sepse këto dy pllaka janë fërkuar me njëra tjetërën dhe kanë penguar lëvizjen, pra të rrëshkasin përkundrejt njëra tjetërës, dhe është grumulluar energji. Në këtë moment, kemi që kjo energji e grumulluar është që po shlirohet, pra ndodhë tërmeti, dridhja e sipërfaqes kores toksore. Zonat me më shumë tërmete në botë, në vitet 63-98, i kemi në hartën si që shikojmë. Ngjyrat sa më të zeza tregojnë që ka ndodhur më shumë tërmete. Zonat kryesore të tërmeteve janë tre: Unaza e zjarrt e pajisorit, edhe në anën tjetër, sepse gjithë ky është oqeani pajisor. Unaza e zjarrt e pajisorit. Brezi mezetar, pra nga deti Mezdhe në Himalaje dhe në Indonezi dhe bashkohet me Unazën e zjarrt të pajisorit, pra Mezdhe, Himalaje, Indonezi. Si dhe tre, kurrizet në nujore të oqeanit Atlantik, të oqeanit Indian dhe të Afrikës Lindore.
Pra, kurizëm në New York I oqeanit Atlantik, ose ato mesoret oqeanike që kemi thënë tikur, oqeanit Indian dhe Afrika Lindore. Këto janë zonat me më shumë tërmete në botë. Llojet e valve të tërmeteve. Kemi tre lloj valësh, valët P, valët C dhe valët L. Valët P një ndryshe si vali gjatësore, shkëmbin lëkundet në të njëjtën drejtim, pra lëkundja është e tillë në të njëjtën drejtim. Jepet goditja dhe kemi val gjatësore, valët P dhe drejtimi është njëjtë. Valët S janë valë tërthore, pra si shikojmë, janë si lëkundjet që japin një litari të tendosur. Pingull janë tërthore, pingull me drejtimin e lëvizjes së grimsave, valë që krijon një litar ku të tendoset nuk përhapen në lëngje pra në naftë, për shumë. Valët S janë valët që ne I gjejmë në sipërfaqe. Janë valët S që transferohen ose transformohen në val rrethore në sipërfaqe. Këto val janë që shkaktojnë dëmet më të mëdha. Pra tham valët P janë një drejtim, valët C që janë në lëkundje, pra si punëlitarit kemi thënë, dhe valët L dhe valët L, të cilët janë valët S por kur dalin në sipërfaqe. Energjia dhe forca, matja e tyre. Tërmeti matet me anë të magnitudës dhe intensitetit. Në këtë rast kemi aparati që matë tërmetin që është sismografi. Pra sismografi është aparati që matë tërmetin. Pra është një, mund të themi një shenja apo një laps apo një strelaps, I cili shënon të kjo pjesa e letrës, ndërkohë që kjo rrotullohet. Kur ndodh tërmeti, ky topi që është kapur edhe ky lapsi, atëherë ndjen tërmetin dhe lëkundet lart poshtë, mbahet nga kjo susta. Atëherë çfarë ndodh? Ai lë shenjën e tij tek sismograma, në tërësi njihet si sismograf. Kemi dy njësi të matjes së tërmetit. Kemi magnitudën dhe intensitetin. Magnituda mat energjin që çliron një tërmet në hipoqendër, pra në brëndësi. Matet sipas shkallës së Richter nga 1 deri në 10 ose njihet në ball. Pra magnituda e tërmetit mat energjin që çliron një tërmet në hipoqendër. Kurse intensiteti I tërmetit mat dëmet që shkakton ky tërmet në sipërfaqe. Bazuar të pasojat e shkaktuara në teren, që matet me shkallën Merkel ose MCS. Pra, intensiteti në sipërfaqe mat dëmet, kurse magnituda është në brendësi, energjinë që shliron tërmeti në brendësi të tij. Atër, intensiteti në sipërfaqe, magnituda në brendësi. Cilët janë pasojat e tërmeteve? Vrasjet njerëz, rrshqitjet shpateve, tsunami. Tsunamet janë dallë të formuara nga tërmetet në New York. Tërmeti në New York shkakton ngritjet përnjëhershme të ujit në detet dhe oqeane dhe këto valë më pas përplasen drejt bregut duke shkaktuar dëme të mëdha. Si dhe qarje tokës, zjarre e të tjera.